Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka urdhëruar tërheqjen e Vlora Qitakut nga posti ambasadores së Kosovës në Washington. Në vendimin e presidentit thuhet se ajo do të qëndrojë në këtë pozitë deri në emrimin e ri me qëllim të mbarvajtjes së punës në këtë ambasadë, ndërsa ministria e jashtme do t'i ndërmarrë veprimet e zbatimit të dekretit. Ky vendim i presidentit i nënshkruar më datën 2 të këtij muaji ka ardhur pas kërkesës së ambasadores Qitaku që i kishte dërguar presidentit më 24 shtator të këtij viti që të lirohet nga detyra. Ajo në letrën dërguar presidentit nuk ka përmendur arsyen pse kërkon të lirohet nga kjo detyrë. Në kohën e qeverisjes LVVLDK, ish-ministri i jashtëm Glauko Njufca kishte dhënë urdhër për shkarkimin e shumë ambasadorëve, ndërtu edhe ambasadores Qitaku, por ky vendim nuk ishte dekretuar asnjëherë nga presidenti Thaçi. Pas publikimit të akt akuzës nga zyra e prokurorit të specializuar ndaj presidentit Hashim Thaçi, ai ka paralajmëruar dorëheqjen e tij në rast të konfirmimit të akt akuzës nga gjykata speciale. Një ndër emrat e përmendur për postin eventual të presidentit është edhe ai i Vlora Qitakut, Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë.